Gjatë vitit 2017, Forca e Sigurisë së Kosovës ka arritur 8 projekte infrastrukturore për komunitete të ndryshme. Më shumë se 1000 doza të gjakut janë dhuruar nga pjesëtarët e FSK-s. Ligjërata për vedisimin ndaj minave për të gjithë komunitetet në Kosovë. 37 antarë të FSK-s kanë marrë pjesë në operacionet humanitare në Shqipëri. Më shumë se 700 mjetet të pashpërthyera janë gjetur dhe afërsisht 200.000 metra katror janë deminuar. 26 inspektime mbrojtëse nga materialet e rrezikshme. Forca e Sigurisë së Kosovës është e gatshme të shërbejë për të gjithë njerëzit në Kosovë.